Ju e dini shumë se sa vë vojnë si për marsit e ndeshë në Durrës dhe në gjithë Shqiprinë, që punojnë prej kaq vitesh. Dhe shikoni papritur se si shpiken investitor strategjik, duke marë asetet më të mira, publike dhe fal vendimeve selektive, favorizuese, në dëm të konkurencës nga ana e qeverisë dhe vetë kryeministrit. Ju e dini që kemi portin, aferën e portit, do të quaj unë, që është një aferë që është kundështuar nga opinioni gjërë këtu për shkak të mungesës së transparencës, por njëkohësisht edhe nga ana e vetë Bashkimit Evropian, sepse bie në kundështim me marrëveshjen e stabilizim asociimit, që ne kemi detyrim që ta përmbushim në mënyrë që të ecim më tej. Sepse marrëveshja e stabilizim asociimit bën të qartë që të gjitha marrëveshjet e tilla duhet bën mbi bazë të konkurrencës, jo të eliminimit të konkurrencës. Dhe vetëm kaq, por i quhen të papranueshme abuzimi me pozicionin dominues. Dhe këtu kemi të bëjmë me një afer shumë të qartë, me një arrogancë dhe brutalitet nga i cili nuk kam për të fituar qytetarët e Durrësit, dhe as ekonomia e Durrësit. Prandaj edhe i ftoj qytetarët, janë shumë të kujdesshëm.